Përshëndetje. Sot kam vendosur që të përgatis një pogaçe tradicionale. Ka shumë pak përbërës, ato përbërës që i kemi gjithë në shtëpi, është pogaçe me kas, nuk do të përdor ujë. Më ndihni në vazhdim për të pa recetën dhe përgatitjen. Fillojmë me përgatitje. Fillimisht ju nevojiten 500 gram me kos apo jogurt. Një gotë e çajit apo rreth 90 ml me vaj. Një lugë gjelle me krep. I përzijaj këto të trija bashkë. Dhe i hedh rreth 650 gram miell, ndoshta edhe 700. Fillimisht i hedhim disa gram, rreth 3-400 gram. Dhe tash e hedh edhe një plur përpjekje apo peci, si dhe një luk të kafes me sod bikarbon apo sod buke. Tash këto i përzijaj pak bashk. Mielin me pecivën dhe sodën. Për i përzije pak me lukë fillimisht. Shtojmë për sëri miell. Duke shtuar dhe duke e përzirë prumin. Qëtash filloj që ta përpunoj me dorë. Tash ka filluar që të bëhet një përëm e rëmbullakët, mirë po, ka shumë pak minuta që e kam fillu të ngjeshi, na duhet rreth 10-15 minuta, deri sa të përfundoj. I shtoj përsëri edhe pak miell. Si që ende ngjitet në duar. Dhe tash po vazhdoj që ta ngjeshi në sipërfaqen e kuzhinës. Tash ja dhe brumi i pogaçes është gati. Tash brumin po e ndaj në dy gjysma.
bera 2 kolace. Dhe po i lëm atë psi me liter kuzhine. Dhe tash po i lë të pushoj rreth 2-3 minuta dhe mandej i shtypi me dorë. Tash po i shtypi me duar. Tu kam hedhur 2 lugë me kos, si dhe pak vaj. I përzije kështu bashk dhe i lyej me kos. Edhe tash po i pres, ashtu si që don zakoni. Pogaçet janë gati, do t'i pjek në 200 gradë. Ja dhe pogaça është pjekur, e kam pjekur në 200 gradë, rreth 30 minuta. Tash do e mbuloj dhe do e lë që t'pushoj për edhe 30 minuta të tjera. Tashmë pogaçet janë turr pak. Është shumë e butë. Është ende pak e nxit. Mirë po, është shumë e butë. Kjo ishte recita ime për sot, faleminderit që shikoni recetat e mia dhe miru pafshim deri në herën tjetër.